Dibër, Vlorë, Elbasan, Durrës, Berat dhe Tiranë janë qarqet që kanë problemet më të mëdha me zjarret. Në malin e Dajtit po vazhdon betejë e zjarfikësve dhe gardës për shuarjen e flakëve. Në operacione janë angazhuar punonjës zjarfikës, forcat armatosura, por edhe vullnetar. Në Kra, pranë tunelit është riaktivizuar vatra e zjarrit dhe situata është shqetësuese. Edhe këtu po punohet për mbajtjen e flakëve nën kontroll. Ndërkohë në jug, avionet e ardhur nga Greqia po ndihmojnë për normalizimin e situatës. Një numër i madh forcash janë përqendruar në zonën e Dukatit pranë parkut kombëtar të Llogaras, ku vatrat janë ende aktive. Vatrat e zjarrit që ishin aktive në pyjet e matit janë drejt eliminimit. Pas ditën e së dielës, fal ndërhyrjes nga ajri me helikopter, u bë mundur fikje e zjarrit në fshatin Madhesh të njësisë administrative Ulës. Kemi akoma edhe një vatër tjetër që është aktive. Që si pas informacioneve që kam nga inspektori zonës dhe banorët e zonës, nuk është problematike për banesat, ka një sipërfaqe të madhe akoma që digjet nga flakët, si pas kontakteve që kam pasur edhe sot me drejtorin e emergjencave civile, zotin Shëmsi Premsi, është pa mundur ndërhyrja sot nga ari, për arsye se kemi vatra të tjera në Shqipëri që rrezikojnë edhe banesat. Vatra aktive zjarri ka edhe në pyjet e Dibrës. Aktualisht po luftohet me flakët në Sllatin, ku prej ditësh po digjet një sipërfaqe e konsiderueshme me shkurrë. Po ashtu flakët janë shfaqur edhe në pyjet e Bulqizës. Një tjetër vatër e madhe zjarri është regjistruar ditën e hënë në fshatin Zhar të Tepelenës. Sipas raportimeve janë ndjekur dru furtor dhe kullot, ndërsa flakët u janë afruar edhe shtëpive.